lidhur me ndryshime në ligjin për partit politike për të garantuar transparencën e shpenzimeve dhe të donacioneve që marrin partit politike gjatë funksionimit tyre, por edhe gjatë fushatë zgjedhore. Edhe kjo do t'i bëhet me dije palës tjetër, pra Partisë Demokratike. Unë shpresoj dhe besoj që Partia Demokratike duhet heqi dorë nga historia, si pas të cilës Partia Demokratike pas ka një platform, dhe platforma e tyre nuk miratohet. Ne nuk kemi një komision të reformës zgjedhore që diskuton platforma. Partia Demokratike sot nuk ka paraqitur një amendament vetëm, të thonë që kemi një amendament në kodin zgjedhor apo në ligjin partive politike që ne ua pas kesh refuzuar. E ka